بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. جزا فلان دريمة تكوين الله تما ذروار يشتفيت مي الدين يلا مريتور برتشيني لو ذروار ضي أذروار për shëndetje dhe bekimet janë për të dërguar në ti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Familjen, shokët e ti dhe gjithë ata cilët me mirësi dhe sinceritet pasojnë rrugën e ti deri në ditën e fundit kësaj bote. Allahun e falenderojmë dhe jemi mirë njohës në njërë të veçantë që na e ka mundësu që të takohemi edhe sonte. E me lejen e ti të fillojmë një seri të re pasi që javën e kalume kemi përfunduar serin pyetje të cilave u dha përgjigje Kur'ani, ndërsa sonte fillojmë me temën Kur'ani përgëzon. Në të vërtetë ton e dim se Allahu i madhruar në përgjithësi rahmetin e vetë ka më të madhë se sa zemrimin e vetë. Ka ardhë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë se atje të arshi Allahut është të shkruar rahmeti sebeqat ghadabi, mëshira ime e ka te i kalu zemrimin tim. Mënët me u përkëthy edhe e ka parapri zemrimin tim. Si do që tjetë, krejt që ka ledzojmë në Kur'an, që ka dëgjojmë thonjët për i gamberit sallallahu alaihi wasallam, krejt që ka dim për Allahun fuqi plot, nuk ka mundësi me na ikë para u mush mendja se njeriu edhe do të me shpresu edhe do të me u friksu, por nëse ndonjënës do të me i dhonë për parësi, atëherë shpresës do të me i dhonë për parësi, ma shumë do të me shpresu se sa me u friksu. Kur'ani përgëzon është një përfundim që realisht kushdo që e lexon Kur'anin prej fillimit deri në fund nuk mundet pa ardhë të që ky përfundim. Nga se shumë përgëzime, shumë sihariqe, shumë myshde kanë ardhë në Kur'anin famë madhë. Ato janë të numër, po gjithashtu janë edhe të ndryshme në kuptime, ose ma mirë me thonë janë të ndryshme në manifestime, që dënë thotë se Allahu përgëzon për iman, Allahu përgëzon për islam, Allahu përgëzon për bamirësi, Allahu përgëzon për devotshmëri, e kështu me radhë. Pastaj, Allahu përgëzon, kur jep myshdet, Allahu i madhruar, jep myshdet, dhe më thonë, ofron diçka, po pastaj, gjithashtu, i qetë në pah edhe ato, me thonë, kushte, ato sifate, që do të me i plotësu dikosh për me emeritu qatë si hareq prej Allahot të madhruar. Për ndryshe, shembujt nga Kur'ani famë madhë janë për një mend për tej mundësi son për me i trajtu. Jo se nuk jemi në gjendje me i nxjerë krejt ajetet që flasin për këtë temë, po them janë për tej mundësi son me fol për to për shkak se fjalëve të Allahot fuqi plot, sa do që ne dëshirojmë edhe përpiqemi, po prapë se prapë nuk mund të vim në fond. Allah i madhruar jep në Kur'anin famë madhë përgëzimet të dunjas, për shembull në surën Ali Imran, thotë Allah i madhruar, وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ. Ali Imran, ajetin 126. Dhe Allah i madhruar këte nuk e bani përveç se si hareq myshde për juve dhe në mënyrë që zemrat tuaja të qetësohen edhe të stabilizohen me atë si hareq. Për çka bëhet fjalë këto? Bëhet fjalë për premtimin që Allah i madhruar u adha, apo ma mirë me thonë për myshden që u adha Allahu pejgamberit të vetë, alehi salatu wasalam, edhe besimtarëve, për një fitore rrethanat të cilës nuk ishin shumë premtuese.
Bëhet fjalë për betejën e Bedrit. Rrethanat e betejës Bedrit nuk ishin shumë premtuese për fitore, mirë po, Allahu i madhruar e dha myshdën. Edhe ju tha besimtarve, o ma gja'alehu Allahu illa bushra lekum. Allahu këte e boni si hareq edhe myshdë për juve. Ose, jeste bëshirune bi ni'metin min Allahi wa fadl, ata i gëzohen mirësis dhe begatis Allahut fuqiplot, prapë në surën Ale Imran. E që mundu me thonë se këto janë si hariqe të dunjas. Allahu i madhruar i ka paralajmëruar besimtarët për gjona që do të ndodhin me siguri, e ato gjona janë përfitime të dunjas. Nga se si hariqe nuk është gjë tjetër, vetë se lajmë për ndodhjen e afër të një gjoje e cila e gëzon njeriu. Pra që kjo është myshdja. I thuhet dikujt, nesër ka me ndodhë një gjë e cila ka me të gëzu. Dhe Allah i madhruar kur jep si hariqe, ato janë të pa kontestushme. Ose janë si hariqet e ahiretit që i përmend Allah i madhruar në njënën për i tyne, është në ajetin që na e lexoj Mulla Behxheti në namaz, Allah është përbleft, vë beshiri ledhina amenu wa amilu salihati, enne lehum gjennatin të gjërimin të ahti hel enhar. Dhe përgëzoj merju myshde atyre cilët besuan dhe bonve i pratmira, se atyre u takojnë gjennete nën të cilët dhe të rjedhin lumej. Është si hariq i ahiretit. Ose në surën Teube, ju beshirohum rabbohum, bi rahmetin minhu wa ridhuanim, wa gjennatin lehum fiha naimum mukim. Allahu i përgëzon ata me mëshirë prej ti dhe knaqësi, po i përgëzon një kosisht edhe me gjennete në të cilat do të ketë knaqësi të pafund. Edhe kjo është si hareq i ahiretit, ndërsa ka ajete ku Allah i madhruar jep si hariqe pa i kufizu në kohë. Pra Allah i madhruar përgëzon edhe jep myshde për gjonat cilat pritën të ndodhin edhe në dunja dhe në ahiret. Në një prej këtyre si hariqeve në surën Ahzab në ajetin 47, Allah i madhruar thot, o beshiri lë mu'minine bi enne lehum min Allahi fadlen kebira. Dhe merju myshde besimtarve se atyre nga Allahu i madhruar u takon një mirësi e madhe. E Allahu kur thot kështu, atër ajo mirësi e madhe e Allahu të madhruar është mirësi e cila përfshin të mirat e dunjas, po i përfshin edhe të mirat e ahiretit gjithsesi. Ibn Sa'di, Allahu i mëshiroft, të fol për këtë ajet, thot, kur thot Allahu e beshiril mu'minin, i përmend mu'minin të besimtarët, thot këta janë të përgëzuarit, këta janë ata cilve u është dhënë myshdja. Ai që jep myshdën është Allahu fuqiplot, ndërsa ajo me çka jepet myshdja është mirësia e madhe. Po thot besimtarët kur përmendën kështu el mu'minin, nënkuptohet gjithë ajo që Allahu i madhruar e thot shpesh në Kur'an, الذين امنوا وعملوا الصالحات مؤمنين يعني ata cilët besojnë dhe bojnë vepra të mira. Dhe e kemi thonë edhe herave të kaluara, në nënvizimi i veprave të mira në këto përmendje kuranore nuk nënkupton se veprat nuk janë pjesë e imanit. Përkundrazi, veprat janë pjesa kryesore e manifestimit të imanit, edhe sipas bindjes më të saktë, imani nuk mund të quhet iman nëse nuk ka vepra që e konfirmojnë një gjatë tilë. Të në gjuhën tonë, theme, besaj, me besu, munësh, edhe pa vepru, ama iman me pas, pa vepru nuk është e mundo. Dhe Allah i madhruar, kur thotë lë mominin, e ka për qëllim ata cilët edhe besojnë edhe bojnë vepra, ashtu qysh, Allah i madhruar pret edhe kërkan prej tyne. Kur fletë Allah i madhruar pra për besimtarët, i përfshin edhe besimin edhe veprat pa dyshim, ndërsa për gëzimi, bi enne lehum min Allahi fadlen kebira, se atyre u takon prej Allahut një mirësi shumë e madhe, këtu Ibn Sa'di, Allah i mëshiroft, thotë në këtë mirësi të madhe hynë zgjidhja e problemeve të dunjasë. Largimi i brengave të dunjas, ofrimi dhanja dhe shtimi i rizkut
në dunja. Fjala këtu e ka për qëllim, për arsye se e përmend edhe një shprehje tjetër, e sikur aludon që me rizg ka të bëjë me gjonat materiale. Pse për arsye thotë se në vazhdim për gjonave të dunjas është edhe hosullu niam, edhe ndodhja e begative, e tash begatit nuk janë veçse rizg konkret, rizg material, po begati është qëtësia shpirtërore. Begati është rahatia edhe harmonia familjare. Begati është disponimi i mirë, kur ti, pavarësisht gjendjes ekonomike, për shembol, një është mirë edhe jeshtë shumë i knaqën me qëto që të kalonë Allahu fuqiplot, edhe pse ajo mundet me qenë shumë modeste, shumë e kufizume. Pra, krahasu me diken tjetër, ty Allahu të ka dhonë ma pak, por ti ate e shijën shumë, për çfarë arsye, se Allahu të ka botë të ngopon. Realisht, që shka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pasunia nuk është në sasi, pasunia është në ngopsi. El-ghina, ghina nefs. Pasuria është, thot pasuria shpirtit, që me përkthy me fjalë konkrete i bie ngopsi. Dua thonë, a ma ka dhonë Allahu qëto? Po, me qëto po du me u marë, qëto po du me e shiju. Për ndryshe, nëse është pangopsia, njëri u mundet me pasë shumë, por lakmia e bën ato të angazhohet për me arrit hala ma tepër, edhe nuk ka mundësi, nuk i len vetës kohë edhe mundësi për me e shiju që ato që e ka. Andaj, begati është ngopsia, është rahatia, është harmonia familjare, është shijimi i çdo gjoje që Allah i madhruar ja ka dhonë njeriu në dispozicion, pavarësisht sa mundet me kona e në sytë e njerëzve me vlerë. Po hynë këtu pastaj edhe përgzimet për ahiret, që njeriu me emeritu knatësin e Allahot fuqiplot, edhe me shpëtu prej zemrimit të ti. Pra, kur thot Allahu i madhruar, besimtarët përgëzoj se atyre prej Allahut u takon një mirësi shumë e madhe, qaj e mirësi e madhe i përfshin të gjitha qëto. Tu fillu prej momentit partë të udhëzimit në dunja, derit të momenti i fundit i jetës në këtë dunja, dalja prej dunjas me iman, ose me shahadet. Mes këtyne dy momenteve, ka momente edhe shpirtnore, ka momente edhe fizike, ka momente edhe materiale, ka momente ose begati edhe jo materiale. Të gjitha këto janë mirësitë e dunjas. Ato mirësi për cilat Allah i madhruar i ka përshkrua dhe i ka lavduar robrit e vetë, pasi që para prakisht i ka përshkru disa, ka folë për disa, që kur lypin prej Allahot, lypin vest mirat dunjas, e nëse njeri lyp vest mirat dunjas, Allah o thotë, ulaj kemale hum fil akhireti min khalak. Këta në akhiret se s'kan lyp kurgjo, s'kan synu kurgjo në akhiret edhe kurgjo s'ju takon. Edhe shumë e keqe, shumë e pa lakmushme do të me qenë, me bo me i shku menja dikujt me thonë, Allah unë arrujt me metune në akhiret pa kurgjo. Pas ta i vazhdojnë përshkrimi, Allah thotë, o minhëm me një kul, e pe tyne, pra pe njerëzve ka që thonë, Rabbena atina fit dunja hasenetën, o Zotë në jep neve në dunja mirësi, o fil akhirat i hasenetën, edhe në akhirat mirësi. I menë qërit qëto e lypë. O Allah më jep mirësi në dunja dhe më jep mirësi në akhirat. Ata të pamentë, thonë, tjetër jënë në qëtë dunja, për tjetër sen, si jëmë ngoshtë. Shumë ma pak lypë aji i cili e synën dunja, shumë ma shumë lypë aji i cili e synën akhiretin. Po një kosishtë, shumë ma shumë fiton aji cili e synon akhiretin, ndërsa aji cili e synon vetëm dunjan, aji realisht nuk fiton asë gja. Andaj, Allah i madhruar pra, thëtë, përgëzoj besimtarët, për mirësi, se ju takon prej Allah një mirësi e madhe, e cila fillon me udhëzimin, deri në fund jetës, po pastaj vazhdon edhe me atë hapin e kalimit të pragut për në ahiret. Nëse ndalemi edhe mundohëm me e paramendu, mos të thëmë me e përjetu, po me e paramendu përjetimin e ati që po vdes. Do thë qaj pragu i kalimit në ahiret, është kalim i vështirë, është kalim i rëndë. Për këtë arsye, Allahu
kërkuj si ja ka, kërkon se ka sprovu që me e përjetu atë vështirësi dy herë. Krejt e përjetojnë veç një herë, po me gjitha të njerëzit dalojnë qysh e përjetojnë, e besimtari të, për cilin Allah i madhruar thot se a i ka thonë, ose a i bon pjesë në mesin e atyne që thojnë, Rabbun Allah, Zoti ynë është Allahu, thumë mes të kamu, e pasta i përmbahen që asaj deklarate, e ai kur vjen momenti me e përjetu vdekjen, kur vjen momenti me e përjetu vdekjen, e cila përjetohet rand, për mësë me e përjetu kjo rand, Allah i madhruar i qëndo me laqe, për me ju morë myshde, të të nezzelu alejhim ul melaike, ju vinë aty në do me laqe, e la të khafu, mos u friksoni prej asaj që ka ju pret, o la të hzenu, as mos u piklani, mos u mërzitni për atë që ka latë, për atë që ka kalaj, o e bëshiru, edhe myshde, bil gjennet i leti kontum tu adun, se juve ju takon gjenneti i cili u është premtu. Pra, këtë mirësi të madhe të Allahut fuqiplot, besimtari e përjeton në vazhdimësi, edhe duke jetu në dunja, edhe duke dalë prej dunjas, edhe duke dalë prej dunjas, edhe duke qëndru pastaj, po thëmë kushtimisht, i shtrirë në varin e ti duke e pritë kiametin, nga se në momentet e para të ambientimit me rrethonën e re që është jeta në varreza, veç vinë me laqët, ja bojnë tri pyetje në cilat besimtari jep përgjigjet sakta, edhe si të shkojnë me laqët, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon thot, aty i zgjerohet vore sa mundet me pa njëri me sy, qysh ndodh kjo, na nuk e dim, por e besojmë se na ka informuar ai i cili e flet vetëm të vërtetën, dhe i hapet një dritare. Fjala dritare nuk nënkupton dritare të shikina na dritare të për shembull në formë katrore ose në formë katërkëndshme ose kështu me radhë. Dritare do të thon prej ka ai mundet me pas çasje. Edhe prej asaj dritare i vije aty edhe aroma, edhe freskia e xhennetit, edhe përjetimet e këndshme të xhennetit. Edhe aq i bëhet i këndshëm çndrimi në berzah besimtarit, saqë e ka një lutje. Edhe lutja e tij nuk është o Zot kthem se i lash familjen të mërzitun, ose i lash fëmijët të vegjël, ose i lash do punë pa kry, ose i lash do projekte pa përfundu, po çka është lutja, o Zot bën e kiametin. Se edin se pa u bo kiameti, ai nuk mundet me shku që aty ku po e shë vendin e vetë. Do thonë qaq knaqësi e madhe, e mos të flasëm që pastaj në se cilin moment, kur thonë moment se kom përcëllim për qastet e kohës, po për zhvillimet, se cilin moment a i shkon të ju afru gjennetit edhe të ju përjetu ato mirësi ma shumë, deri sa të arrinë në gjennet me, do thonë, të rahatohet në gjennet edhe të fillon për te jeta e përsosën, jeta e patmeta, në të cilën nuk ka as frikë, as mërzi, as smundje, as piklem, as trishtim, as urrejtje. Para me ndonin në gjennet, e përmend pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, qudin e dy njerëzve që e vrasin njën i tjetrin e të dytë përfundojnë në gjennet. Qysh ndodhë kjo? Njëni musliman, tjetëri jo musliman, luftojnë edhe jo muslimani e vret muslimani. Muslimani shkon në gjennet, se shkon shehid. Pas një kohë edhe kjo jo muslimani bëhet musliman. Edhe jeta e ti përfundon të amam që është duhet edhe a i shkon në gjennet. E tash që ta dy njerë zani pëse njoni në të njoni, njoni agresor tjetëri viktim, kur të takohen në gjennet, unë e për vete besoj se as kam i shku mendja me i thonë këti pëse më vrave. Ma dje, mundët me i shku mendja me i thonë, hajde të qesni, të bëjni nërë, një diçka të gjennetit tjepi se përshkak se tim kje vrahu në kom arrit në gjennet. Çka po duhet të thonë? S'ka rëndësi kjo, po ka rëndësi se xhenetlit nuk do të urrejnë, nuk do të kenë rezerva, nuk do të kenë mëni, nuk do të xhelozojnë. Ne mos flasim as ato përjetimet e jashtme të pakëndshme të cilat mund t'i shkaktojnë rrethonat, sikur se thash, frika, mërzia, pikëllimi, dëshpërimi, smundja e kështu me radhë. Hala më interesant se kjo, thjesht vetëm po kam qef me ilustru jetën e xhenetit, hala më interesant
se kjo është se gjennetlit nuk kanë me pas nevoja fiziologike. Dhe më thonë, kanë me ushqy, edhe qdo kafshat kanë me eshiju, sikur se me qenë hera e parë, për dalim prej dunjas. E keni pa, neve në fillim, kuri, sa ma ondë që jemi, ma shumë e shijojmë ushqimen. Në momentin që fillojmë me ungopë, fillojmë mos me eshiju sikur në fillim. Në xhenet sa të dush han gjithë kimë eshiju, sa të dush pi gjithë kimë eshiju, po edhe sa më shumë që të kënaqesh me ushqime, me pije, me të ngjashme, nuk kimë pas të lashëm asaj, au tash do të më shku në banjo e kështu me radhë. Madje as ato rrjedhjet prej hune nuk i ndodhin një xhenetliut në xhenet. Çfarë është jeta e përsosur edhe çfarë është pash qëtësime, elhamdulillah, Allah i madhruar në e boft rizk, po deshta me thonë, për gëzime, qëfare në ka dhonë, Allah i madhruar, o e beshiri lë mu'minine, bi enne lehum min Allahi fadlen kebira, dhe për gëzaj besimtarët, se atyre u takon prej Allahut një mirësi shumë e madhe, ajo mirësi fillon në momentin e lindjes tonë, të dikush fillon në momentin e kalimit tin në islam, edhe nuk përfundon derisa e të vendoset në xhenet, edhe pasi të vendoset në xhenet, ato mirësi padyshim që nuk përfundojnë. Për këtë arsye, Allah i madhruar gjithmonë për besimtarët, ose gjithmonë besimtarët i ka trajtu qështu, me përgdhelje, me joshje, me nxitje të vullnetit për punë, duke thonë, lehumul bushra fil hajatit dunia, o fil akhira, aty në u takon myshdja në jetën e kësaj bote, po u takon edhe në akhirat. Ka shumë urtësi pse Allah i madhruar jep myshde. Ka shumë urtësi pse Allah i madhruar paralajmëron për kësi gjana të kandshme të cilat të ndodhin, e në mesin e tyne padyshim që ma kryesoria është që njeriun me eshtime vepru. Allahu pra e ka kriju xhennetin, edhe me i pasqit na qmim gjennetit, kërkush prej neve si shi në gjennet. Me i thonë, kush është krijesa ma e mëshirëshme për një krijesë, nona për evladin e vetë. Edhe me i thonë një nona këqyre gjennetin. Edhe pastaj, mas i të këqyrë, me i thonë, që ta mërmenja djali jëtë ose vajza jëtë, evladi jëtë, cilin te e donë shumë. A kish mujt, a mundet me hynë gjennet? Kish thonë, bëllë e kom djalin e mirë, bëllë e kom qikën e mirë, bëllë jenë të sjellë shumë të edukum, i badet gjie, kështu me radha ma të gjeneti, ku ka shumë i mirë. Problem me hynë ta. Sigur me i thonë një njerit, sot, hajde këshyre një palat, edhe a kish mujt djali jëtë me një rogë, me satare që e ka, a kish mujt me e bleqë të palat? Unë e besoj që edhe ai prendi cili mas shumë ti, ose e lakman matë mirën për evladin e vetë, nuk ishë mashtru me thonë, po vëllë, djali e me blenë që ta. Qa kishë thonë, vëllë, bolli mirë koka, po jo, nasë, së ne më rrimë këta. Edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka të regu se me logjikën njërzore, gjennetin mbetët i pa arritëshëm, por ai botja i arritëshëm me qka? Me rahmetin e Allahut fuqi plot. Por Allahu e ka kriju gjennetin, edhe nuk i e ka qitë çmimin. Nuk ja ka qitë qmimin real, se mi ja pas qitë qmimin real, nuk shumujt as njani prej neve me mëri dherën në gjennet. Po qka ka po Allahu? Allahu e ka kriju gjennetin, edhe na ka folë shumë për gjennetin. Shumë ka folë për gjennetin. Mes tjerash, Allahu ja kalon gjennetit, i kalon gjennetit dyrë ma shumë se sa gjehnemit. Allahu i madhruar kalon ma shumë rrugë që të qojnë gjennet, se sa rrugë që të qojnë gjehnem. Ka qu pejgamber, vazhdimesht, për me thirë njerëzit të gjenneti, edhe sikur t'i shkon që na detyrimisht do t'me pagu çmimin real, krejt këto s'kishin me pas kuptim. E s'kishin me pas kuptim, pastaj as edhe këto myshdet e Allahut fuqi plot. Po myshdet e Allahut janë në një farë mënyre, janë sinonim edhe jetësim edhe manifestim, i qasoj mëshire të pakufishme, me cilën Allahu i madhruar në merë me veprat që i kemi edhe në qënë gjennet. Pra veprat tona së mjaftojnë me mëri në gjennet, po mjaftojnë sa me hypë, ose me u përfshi në mëshirën e Allahot, e me qatë mëshirë, Allahu i madhruar, me në qënë gjennet. Kjo është shumë e rëndësishme, po edhe kur lexojmë
kur lexojmë përgëzime në Kur'an, kur lexojmë myshdhe në Kur'an, realisht gjitha ato myshdhe do të neve me na nxit me vepru më tepër edhe me u angazhu më tepër, po edhe me lakmu më tepër. Krejt çka flitet për xhenetin, duhet neve me na bo me lakmun te hala më shumë. Në momentin që lakmojmë, këqyrim qysh është rruga për me mri deri atje. Sikur se shohin njerëzit sot, për shembull, thojnë valla në Zvicër jetohet mirë. Një pjesë e madhe e njerëzve sot qysh me mujt me shku në Zvicër. Qysh me mujt me shku në filan venin, pse se atje jetohet mirë. Do thonë, e gjojnë mënyrën. Mënyrat më të sigurta e mënyrat legjitime, gjithsesi. Shkojnë kanë herë njerëzit edhe mënyra jo legjitime, por në xhenet vetëm mënyra legjitime shkohet, por nuk është e pamundur, për arsye se Allahu nuk ka çit kushte të pakapërcyeshme për njerëzit. Këto kushte që i ka çit janë kushte që njerëzit me përfitu sa më shumë e jo me u bë të paaft për me mri atje ku po i thret Allahu i madhruar. E ka pyet dikush Ebu Derdan radiallahu ta'ala anë për qëtë ajetin që e përmenda maherët, lehumul bushra fil hajatit dunja wa fil akhira. Aty në utakon myshdja në jetën e kësaj botë edhe në akhirat. Edhe i ka thonë, qka është ajo myshde, për qka po fletë Allahu? Ebu Derdaja po thot prej se e kom pyt, unë e pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, qka është që kjo myshde, kërkosh thot së më ka pyt para teje sot. Do thonë, unë e kom pyt pejgamberin aleyhi sallam, ti mas kushtë e disa vjetëve po më pyth. Po kur e kom pyth, unë e pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, qka është kjo myshde? Më ka thonë pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, prej se më ka zbrit që kjo ajet, o e Ebu Derda, kërkosh së më ka pyth për kuptimin e saj myshde, tek ti sot po më pyth. Do thonë, edhe aty kanë kalu vite, e gjithmonë gjindet dikush i pari që e bën një punë, edhe Ebu Derda o gjetë një njeri i pari që e ka pyth, Ebu Derdaja tash po i tregon çka i ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thon hiya ru'ya as-saliha yaraha al-muslim aw tura lahu. Fat myshde në myshde në këtë sihareç, fat bën pjesë mes tjerash, bojnë pjesë edhe ëndrat e mira për gëzuese, të cilat besimtari i sheh për veten ose e sheh dikush për te. Për shembull, një ëndër të mirë, të cilën ti e sheh, është sihareç prej Allahut fuqiplot. Ëndrat e mira janë sihareç prej Allahut. Ëndrat e këqija çka janë? Janë friksim prej shejtanit. Për çata ëndrat, nëse e sheh një ëndër të mirë, përjetoj e këndshëm. Nëse e sheh një ëndër të keqe, mos i avno menën. As mos u shqetëso, me thonë çona edhe të pyeti dikon, të shkoj të pyes një hoxh ose dikon që i mamërmen se din me i komentua ëndrat ose kështu me radhë. Se ëndrat e këqija hiç s'ka nevojë me i rrëfy, me i shpërfill është më mirë, mos me i majt men është më mirë, mos me avnu menën, për arsye se ekziston një rrezik me bo me ta komentu dikush mundet me të ndodhë. Ose të paktën ti bohesh vezvese dhe bohesh penge dhe veç pret tash kur po të ndodhë që ajo që të ka thonë, që të ka thonë dikush, s'ka nevoj. Ondrat e mira prap maj për veti, prap s'kemi nevoj me umor me ondra, a mos si përjetim, përjetoje kanëshëm, për ndryshe bazun në këtë hadith. Ondrat janë realitet, problemi është që na kanë herë realitetin nuk jemi në gjendje me deshifru, sikur se nuk jemi në gjendje me deshifru shumë gjona, një jetën tonë, i shohim me sy, edhe si jemi në gjendje me ditë pse po ndodhin, i përjetojmë, si jemi në gjendje me ditë pse po ndodhin, edhe ëndrat janë të kësaj natyre. Ka dije për këtë punë, ka aftësi dikush me u marrë me komentimin e tyne, mirë po nuk është temë që duhet na shumë me u thellu, për arsye se ka njerë në rëmben kureshtja edhe na qënë ma largë se sa kemi nevoj me shku, si jemi interesum as me e bo temë këtë punë, po me gjitha te, Allahu i madhruar edhe andrat e mira në i ka bo myshde. Mos të flasim ma ajetet e shumëta në të cilat Allahu i madhruar fletë për gjanat e mira dhe para lajmëron për to. Koncepti kuranor për myshden, si hariqin, për para lajmërimin e mirë, është interesant. Për arsye se Kurani kër e përdor një fjalë, Allah i madhruar, pra, kur flet në ajete, i zgjidh fjallët më të mira, fjallët më të domethënëse, po njëkohësisht edhe fjallët më goditëse për njeriun,
për me uarrit efekti. Do thonë, fjallët e Allahot janë të përsosuna, o temmet kelimet o rabbike, sidkan o adla, fjallët e Allahot janë të përsosuna edhe në ato që lajmërojnë, se është e sakt që ka lajmëru, edhe në ato që urdhërojnë, se është e duhuna ajo që ka urdhënu, por pse nuk kanë gjithmonë efekt? Për shkak se njeriu nuk është i plot, njeriu nuk është i përsosur, njeriu nuk është i gatshëm me shfrytëzuar përsosmëri të fjalëve të Allahut fuqiplot. Edhe si haricet janë të kësaj natyre. Allahu i madhruar i përzgjedh shprehjet më të mira për me na stimulu neve dhe me na përgëzuar, me na paralajmëru për gjonat e mira që do të ndodhin, edhe atë me fjalët më domethënëse. Në Kur'an myshdhës i thojnë bushra ose i thojnë bishara, ndërsa rënja e kësaj, rënja sikur e shumicës absolute të fjalëve në gjuhën arabe, është në tri shkronja. Do thonë, mundu me thonë 90% të fjalëve në gjuhën arabe, le të jenë folje ose emra, largoj pjesëzat, se zotën tri pjesë i ka ligjërata në gjuhën arabe. Pjesëza, emri, folja. Emrat edhe foljat, 90% rënjën e kanë në tri shkronja. Edhe El Bushra ose El Bishara i ka në tri shkronja, B-S-R. Së të tri shkronja, B-S-R. I thojnë paracitjes, dukjes. Përdorin do shprehje edhe të huja ka njëherë aparencës, do thonë qysh do këtë, po i thojnë vetëm dukjes së bukur. Edhe për që ta pastaj është marrë kjo fjalë, edhe është quajt beshere, është quajt pjesa jashtë me elkurës njerëzore, edhe zakonisht përmendet për elkurën e fytyrës, mas shumëti, se ajo është pjesa më e bukur e të qenja njeri. Po i thojnë el beshir, fjallë beshir, edhe të na ka emën ka njerë beshir, i thojnë, do më thonë, i thojnë ati që ka fytyrë të bukur. Në sensë, kjo është kuptimi gjuhësor i kësaj fjale, ndërsa në kuptimi i përdorimit ka të bëj me lajmin i cili i ipet njeriut për një gjo e cila do të ndodhë e që aja gjo e gëzon atë. Pra lajmit ose paralajmërinit për një gjo të keqe nuk i thojnë myshde. Nuk thuhet myshde të ka dek dikosh, ose myshde të ka kallë shpia, jo. Po i thojnë myshde ke fitu, ose myshde ke diplomu, ose myshde të ka ardhë dikosh që se ke pa mati edhe ki qef me pa e kështu me radhë. Madje sa herë të përdoret kjo shprehje, si të thuhet myshde, njeri ju veç e këshyrë qëfar lojmi i gëzushëm po vjen. Edhe në Kurana është njëta gjo, përdoret vetëm një rast për paralajmërim negativ, po përdoret me njëherë ajo gjoja qkafit duhet t'i druhet edhe të friksohet prej saj njeriu, kur thotë Allahu i madhruar, febeshirhum bi adhabin elim, përgëzoj, ose ma mirë me thonë, paralajmëroj se atyne do t'ju ndodhë një ndëshkim, i cili është shumë i dhimbshëm. Në të gjitha trajtat, e saj, fjala myshde që përdoret në original në Kur'an, është përmend në më tepër se 120 vende. Në format ndryshme, në llojet ndryshme, me përmbajtjet ndryshme, paralajmërim ose përgëzim, me gjonat ndryshme, për njerëz të lloj-llojshëm e kështu me radhë. Fjala El Bushra ka ardhë në disa ajete në Kur'an, edhe ajo që është interesant, El Bushra përmendet në 5 ajete, në vërtet Bushra, pa El, në trajtën e pashume, përmendet në 5 ajete, në 4 prej tyne përmendet bashkë me fjallën Huda, udhëzim. Thotë Allah i madhruar, Kull men kane aduë li Gjibril, fe innehu nezzelehu ala kalbi kebi idhnillah. Thuaj, kush është armik i Gjibrilit? E Gjibrilit të adini se e ka zbrit Kur'anin, pra e ka pru Kur'anin prej Allahut fuqiplot, me lene Allahut në zemrën tënde. Musad di kalli ma bejne e dej. Kur'ani është konfirmus, vërtetus. I asaj që ka shpalë para ti, para Kur'anit është fjala. Wa huden
wa bushra lil mu'minin. Është udhëzim dhe sihareç për mu'minin, për besimtarët. Në tjetër ajet, kjo është ajeti 97 i surës Bekara. Në ajetin 79 surës An-Nahl, Allahu i madhruar thot: "Wa nazzalna 'alayka al-kitaba tibyana likulli shay' wa hudan wa rahmatan lil muslimin." Wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Dhe ne ta zbretëm ty Kur'anin, librin, çartësim për çdo gjë, po njëkohësisht është ai është edhe udhëzim mëshirë dhe përgëzim për besimtarët. Thash, fjala bushra ka ardhur në 5 ajete. Në 4 ajete përmendet bashk me fjalën huda, me udhëzim, myshde edhe udhëzim. Në këto 4 ajete, 2 përfundojnë me për besimtarët, 2 për muslimanët. Ndërsa në një ajet vetëm, Allah i madhruar pa huda e përmend veç bushra lil muhsinin, për gëzues edhe myshde për bamirësit. Ka thonë dikush prej djetarëve, prej njohëzve të mirë të Kur'anit, ka thonë, kjo afërsi kaq e madhe, në mes fjales myshde edhe fjales udhëzim, thot, ndoshta do të duhej me na dhonë të kuptojmë se nuk ka mundësi me u jetësu, nuk ka mundësi me i përjetu. Gjitha ato myshde të cilat ne jep Allahu i madhruar, gjitha ato përgëzime, sihariqe që ne jep Allahu i madhruar, përveç nëse e zgjedhim mënyrën e tjetuarit me udhëzim. Me udhëzimet e Allahut fuqiplot. Jeton si mas udhëzimet të Allahut krejt sihariqet e mundshme, krejt myshdet e mundshme, dhe më thonë ty kanë me të ndodhë edhe kanë me të ra hise. Po e prafrojmë me, se këtë kjo që folja sante është parathonja, është hymjen që tem, e prej javës tjetër do t'ja nisim konkretisht, inshallah. Po, pse është e rëndësishme me folë për që tem? E para është për shkak se, sikur se e përmenda më herët, Allah i madhruar shumë i jep myshde si hariqe, shumë për gëzan, shumë paralajmëron për gjonat mira dhe të gëzushme që kanë mi undodhë besimtarve. Ka njëherë Allah i madhruar paralajmëron kush donë, mundët me e gjetë jetësimin e myshdës, le të ndjekë rrugën edhe Allah i madhruar asë njonin nuk e privan prej asaj cilën e ofranë. E falën parës për punën e xhennetit. Allahu e ka kriju xhennetin. Edhe ka çu pejgamber me i thirr njerëzit në xhennet me shku. S'do të kishte logjik. Edhe si takon Allahu të madhruar, më i thon dikujt ja ti smunesh me kandidu për xhennet. Njerëzit janë ata që e zgjedhin mos me kandidu. Njerëzit janë ata të cilët e zgjedhin mos me shku në xhennet. Sikur që ka ardhur në hadith, krejt do të futen në xhennet përveç atyre të cilët refuzojnë, nuk dojnë. Edhe myshdet janë të këtilla, Allah i madhruar i ofron për të gjithë, po jo të gjithë e zgjedhin rrugën e udhëzimit për me mujt me arrit deri te jetësimi i asaj myshde. Për ndryshe, Kurani famadh është plot e përplot me sihariqe nga më të ndryshmet, ku se cili për i tyre për neve duhet me e lujt një rol shumë të madh motivues. Kjo është e rëndësishme. Pastaj, këtim e ka vlerën e vetë edhe për një arsye tjetër. E ajo është se pejgamberët që Allah i madhruar i ka dërgu, i ka përzgjedhë që me qenë bartësit, përcjellësit e mesazhit të ti për njerëzimin. Cili ka qenë misioni i pejgamberve? Rusulen, mu beshirine, o mu ndhirin. Allah ka dërgu pejgamber, e ata janë mu beshirin, përgëzues, myshde dhanës, siharis dhanës, edhe vrejtje tërheqës. Do thonë, me dashtë dikush me e përmledh punën e se cilit pejgamber, me qëto dy fjallë përmledhat, mu beshirin edhe mu ndhirin. Pejgamber të regojnë, boni punë të mira se që kjo ju gjanë, edhe lërgoni prej të këshijave se qëto e rezikani. Pra, ka qenë punë edhe detyre pejgamberve, e ne pa dyshim që motivohemi për këte. Pastaj, Allah i madhruar gjithashtu u premton edhe i përgëzon besimtarët me atë mirësin e madhe për cilën folëm në ajetet e surës Ahzab, tash po i citoj edhe dy ajete para ajetet që e citoha 2-3 herë më herët, për shkak të rëndësisë dhe për shkak të lidhjes. Thotë Allah i madhruar, ja juhen nebiju, inna erselnake,
shahidan wa mubashiran wa nadhira. O ti pejgamber, na të kemi dërguar ty dëshmitar, përgëzues, pra bartës i myshdhës, edhe vrejtje tërheqës. Wa da'ian ila Allahi bi idhnihi wa sirajan munira, edhe të kemi dërgu që ti është thirës tek Allahu me lejen e ti, dhe pishtarë ndryques, wa beshiri l'mu'minine, bi enne lehum min Allahi fadlen kebira, andaj përgëzoj besimtarët se atyre nga Allahu u takon një mirësi shumë e madhe. Gjithashtu, është e rëndësishme që të flitet për këtë temë, e të njihet kjo temë, edhe për ta kuptu se si hariqet edhe myshdet, sigur se thash janë motivim që njerëzit të punojnë, e kur flitet për punën edhe për veprat, punën edhe veprën, veprimtarin, besimtarit duhet me e kuptu me një kuptim shumë ma gjanë se sa ajo që mendojmë na se janë vetëm disa vepra të cilat na çojnë në xhenet, namazi, agjerimi, zakati, haxhi, domethënë do punë që bën brenda mureve të xhamis, jo, vepra me të cilat njeriu mundet me shkuar në xhenet. Janë të shumta. Krahas këtyre se ato çka i kemi obligim, ato çka i kemi borx, borxhet nuk bën pa i la, domethënë si me tu eliminuar ato punë, po jemi vetë thjesht tu e kuptu se njeriu mundet me shkuar në xhenet me çka? Me një grusht uj, ose me një këpuc me uj, a është shto apo jo? Njeri mundet me shku në gjennet me një shardë dvogël, tu e këput një rem, i cili u pengon kalimtarve. A mundet, as mundet me shto me shku. Do thonë, plët që si gjona ka prej të fjeshtave të janis, e deri të ato pak ma transishme. S'po thëmë të komplikume, e që janë shumë të përdyqme njëtën tonë, pra me së cilin profesion, të cilit ti në radhë të parë, i ashe hajrin, i ashe hajrin familja jote, edhe të ashe hajrin njerëzimi, me së cilin profesion, me së cilin profil që ke zxedhë me jetu si mas ti, shkën gjennet. Heqë s'ka kufizime në këtë punë, vesh le tjetë punë e mirë, vesh le tjetë punë e mirë. Kur themi punë e mirë, nënkuptan punë e dobishme, mës tjetë punë, e dëmshme. Dhe përgëzimi pra si hariqi edhe myshdet që Allah i madhruar na jep, na tregojnë se megjithatë fokusi edhe theksi i seriozitetit bie mbi veprat. Jo mbi ëndrat, jo mbi shpresat e kota. Njëri ju thotë, po Allah e ka rahmetin e madh, çka i kushton Allahut me më çu mund xhenet? E që kjo është shpresë e kotë, se Allahu e ka rahmetin e madha, shumë e vërtet. Po Allahu është autoriteti, na nuk jemi, na nuk ja imponojmë Allahu të shka me bo, po Allahu na të regon neve të shka me bo. E derisa Allahu na të regon neve, Allahu ka thonë punoni, veproni, se Allahu i sheh veprat tuaja, i çmon, i vlerëson, ato edhe shpërblem për to. Dhe e fundit, menoj, me qëto për përmledhe, kështu komplet, që këtë do të me qenë për neve frymëzim edhe mi u thonë drejten, pikresht për shkakt që saj e këmë përzgjedhë që të temë që me na shoqëru në javët në vijem, edhe na në praktikën tonë, për ditëshmërin tonë, edhe gjatë komunikimit tonë me njerëzën përgjithsi, po të fillu për i ma të afërmëve tonë, ma shumë do të me qenë përgëzus, ma shumë do të me dhonë myshde se sa me përhap negativitet. Nëse e bojmë që to, jemi të i bo pikrisht ato punë që i kam bo pejgambert e Allahut, që do në thotë se jemi duke i bo ato punë pikrisht ashtu qysh i donë Allahu i madhruar. Allahu i shpërbleft për vëmendjen, e takojmë inshallah javën që vjen me vazhdimin e kësaj teme. Subhanak Allahu, bihamdike, shahadu an la ilaha illa ente, astaghfiruke wa atubu ilaik.